Jo vetëm ky libër, po kryeministri Rama i ka provat sheshit. Të mos harrojmë kemi miliarda euro të fondeve shqiptare të gllabëruara. Meqenëse s'paska prova Prokuroria e Posaçme apo Klodian Braho para disa kohësh kur u godit ky grupi i madh kriminal me në krye zotin Shehu e të tjerë deklaroi se 60% të ndërtimeve në Shqipëri i ka marrë ky grup kriminal. Pra, në këto momente, kush i ka dhënë lejet, pyeti gjë Braho se kush i ka dhënë lejet e ndërtimit për për këtë grup kriminal? Po kryeministri ka dhënë. Ja pra provat dalin. A pyeti zoti Braho se kush ka qenë në Aruba, pse nuk e ka arrestuar personat dhe pse s'i ka bërë publik personat e qeverisë që kanë qenë në Aruba? Por në vendimarrjen e prokurorisë apo edhe të gjykatës është shkruar një fjali që në Aruba ka marrë pjesë dhe anëtarë të qeverisë. Atëherë kush janë këta? Pse nuk janë përpara përgjegjësisë? Çfarë kanë diskutuar? Pse qeveria shqiptare është bërë palë me krimin? Pse nuk i ka dhënë përgjigje Braho? Unë mendoj që nuk duhet të jepen deklarata politike që në qoftë se ka prova. Ka provë më të madhe se qeveria shqiptare të shkojë të ulet këmbëkryq në Aruba? Palë me krimin, të marrin masa e të financohen vlerat monetare në Shqipëri. Ne e dimë shumë mirë që ka qytetarë që nuk blejnë dot një banesë. Mund të punojnë një jetë të tërë dhe nuk i mjafton për të likuiduar një banesë. Ndërkohë, tregu shqiptar i është dhënë 60% të të të, të tij një grupi të strukturuar kriminal dhe krimit të organizuar. Dhe këtë e ka bërë vetëm kryeministri. Dhe në qoftë se ne do t'i shikojmë aferat, ne morëm u arrestua Vangjush Dako vetëm për për një leje. A është kontrolluar ndonjë leje ndërtimi nga nga prokuroria e posaçme, sepse është ai autori kryesor, kryeministri që ka dhënë gjithë këto leje. A ka pasur ndonjë referim nga nga kryeministria apo nga AZHT-ja në lidhje me ndërtimet pa leje apo ndërtimet që janë bërë me me lek të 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 grupeve kriminale? Jo. Po a ka mundësi kryeministria apo AZHT-ja që t'i kontrollojë dhe t'i fusi në filtra këto para që futen në Shqipëri? Pa dyshim që po, sepse ka hetim tatimor, ka drejtori tatimesh, ka ka njëkohësisht ka krimin ekonomik, policinë e shtetit, ka një sërë strukturash, drejtorinë e pastrimit të parave, ku janë këto? A ka pas ndonjë referim? Jo. Po si mund të dali një prokurori e posaçme dhe të thojë që po pati prova, po këto janë provat pra. Mosveprimi në vetvete i kryeministrit është provë. Është provë. Dhe aq më tepër veprimet aktive që na shkojnë dhe ulen në Aruba. Diskutohet për si do të copëtojmë Shqipërinë. Dhe me kë diskuton? Me krimin. Dhe kjo është e rëndë. Edhe dali pastaj bëj dhe bëj dhe deklarata, deklarata duke u marrë me qytetarët. Po s'është kjo zgjidhja, s'është e keqja një qytetar. Nuk është e keqja, e keqja kjo është pra. E keqja është që SPAK-u duhet të hetojë kryeministrin. Se vetëm atëherë do themi ne që misioni i kësaj prokurorie u përmbush. Se nuk është është e thjeshtë të shkosh, po pati prova. Ç'është kjo? Po pse ne do i gjejmë provat? Ti merr indicie pra, merr indicie si prokurori dhe vazhdo hetimet. Provën e, e krijon prokurori dhe e gjykon gjykata. Ç'është kjo? Po pa prova të gjithë barabartë. Ça ka bërë kjo prokurori e posaçme 10 vjet? Që kemi miliarda euro grabitje që po nga ata janë dokumentuar. Kush i ka firmos të pam pam pam, se doli kryeministri tha, unë inceneratorët e firmosa. Pse nuk është marrë, pse nuk është pyetur, s'kemi inceneratorin e Tiranës, ku është? Pra, kush është përgjegjës për këto? Kemi 400 milion euro që nuk dihet ku janë. E kryeministri jonë na na del edhe na diskuton se si do se si do gllabërojë Shqipërinë me grupet kriminale. Pra, e, me shof shumë problem këtë deklaratën e, e Brahos sot.